Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falemin derit! Ja të fush disa karafila brenda një fete limoni për të shpëtuar një ere mirë nga kjo problem. Me ardhin e stinës në sëverës, mu shkonjat po bëhe një problemi madhë për gjithësisht, nërkoj që po këthejë në një rezik për ata që kanë lëkurë të ndjeshme dhe probleme me alergjit ka mjaft forma për të mbajtur mëshkonjat larë, por ajo që do ju prezentojmë në këtë video është një metode lehtë dhe pa kosto, një metode cila po përdore nga të gjithat e që kanë efikasitet të lartë për të mbajtur larkë mëshkonjat, pasi si që thame dhe me herët, ka disa probleme mëse të bezdishme dhe me zipresim që vera të largohet vetë të më përshka ku në mëshkonjave. Për këtë metodi ju nevojitet një fetë me limon dhe fetat e limonit të vendosen në brëndëse të tyre karafila, ashtu si që mund të aparacisim edhe në këtë video. Shpesëm që të përdorni këtë metodë në mënyrë që të mba një larkë problemin kryesorë si që janë mushkonjat. As një nuk i shkatron edhe problemet kryesore të mushkonjave në organizëm, e ndërsa ka pro produkte në trek, ma dje edhe të shtrejnëta shpesh nuk bëjnë efekt në largimin e mushkonjave. Na i përpara se të zgjithni se cilën nga këto produkte Provoni fillim ishtë të metodat të rësisht naturale dhe pa kimikate që dojë mbaj në larkë më shkonja. Vishën një mëngjura të qelta. Lindja dhe përëndimi djedhët janë momenti kur insektet e urejnë të dalin dhe të ushqehen. Por ju jo, nuk keni edhe pse të mbydhe brenda në këto urare. Në gjyra e rët u bje në sy më shkonjave kër dalin të kërkojnë për ushqime, por ato të qelta dhe janë më pak të rejtëse, përto to duke se kërkojnë edhe në që të edhe kontrast rëthojeni vetën me livando. Kjo lule aromatike bër një punë të trefisht duke mbajdu lark mizat, mëshkonjat dhe molat. Nëse rëthoni edhe kopshtin të me livando aroma e saj dhe të mbaj e lark insekte. Për të qënë më të sigur të mund të fërkoni edhe duar dhe këmët me livando ose të përdoni një vaj esencial me këtë bim në vënd të sprajt me kimikate. Aroma e saj është ajqe fort sa që mund të maskoj aromën naturalet të trupit uaj gjë që është arsueja pëse më Po ju afruherë, mba një të thata me aromë në gjepin tuaj. Nëse nuk keni vajra esencial ose në kopshtin tuaj, nuk keni lule që mbaj në largë, më shkonjat, gjdo dhe arome e fort lullet, gjdo i mbaj ato largë nga ju. Njëfton të mbani një pecedat të thatë në gjepin tuaj. Ha një udhra. Vaj udhrave që qlirohet nga pore tuaja pas konsumimit të kti, përbërësi mund tjetë një barjerë midis aromës të trufit të dhe më Por boni kujdes mund të mba një larkë edhe mintë e në familje bashkë me më shkonja. Fry një larkë Keni dy gjuar se u i të reqë më por era i largon ato, edhe njeri lehtë i bëndë të pamundur fluturimin. Një freskuese në pun do i reduktoj në maksimum më shkonjat. Bani në pozicion ku uleni sepse më do të fluturojë në poshtë dhe kështu do të, të qëndrojnë në larg nga ju. Në raftet e supermarketeve ose farmacive do të gjeni një sër locionesh kundër mushkonjave dhe insekteve të tjera, por shumë prej tyre përmbajnë substanca të dëmshme që me siguri nuk dëshirojnë të qarkullojnë në organizëm. Mushkonja të rriqen nga disa substanca në djerësët tona, por edhe nga frimëmarja dhe nga lëkura. Mushkonjat ka në sensore që ven njerëzit në shënjestër që Dhokimja aromave që të reqin më shkojnja të në përmjet solucionave që zakonisht përmbajnë një substancë të njohur. Nuk është aspakt sekret se kjo substancë është toksike edhe në rastet kërë nuk kemi asë një reagim dhe saj. Kjo substancë përthithet lehtë nga organizmi akumulohet në inde nga ku mund të shkaktoj dhe me afagjata. Solucionet e bëra në shtupi janë pa dyshim zjedhja me e mirë. Recetat me përbërse të thjeshtë të kimikateve kundër mushkonjave janë të lehtë dhe të shëndetshëm për ne, por të dëmshëm për mushkonja. Metoda më e mirë natyrale kundër mushkonjave është metoda me uthu mollë. Është ndër solucionet më efikase që mban larg padyshim mushkonja. Mjafton të lëheni një pambuk me uthu mollë dhe të lëheni zonat e zbuluara të trupit me të përpara se si të flini ose kur qëndroni në ambientet ku mushkonjat hyjnë lehtësisht. Ekstrakti i vaniljes Aroma e vanilje e dhe parandalon afrimin e tyre. Një të përzjeni një lukë qaj me vanilje të qfardodojshme dhe më pas të apërapnjat të dhe të lueni zonat më të zbuluara të trupit tuaj. Farat e karafilit Merë një 5 gram fara karafili dhe i zjeni në një gotë me uj. Një 10 pika nga këllëng dhe të aplikohen në zonat të zbuluara të trupit tuaj. Kamomili Një prej bimëve mjekësore më të lashta ka efikatisitet paralizues ndaj qelizave nërvore të insekteve, nda ju mund të thani dhe të shpërndani atë fare lehtë në shtëpinë të uaj. Mund të vendosh një pak kamumil të thatë në parvazin e dritarës, ose mund të pregatis në formën e qajit dhe të lueni me të trupin të uaj. Në këtë mënyrë dhe lëkura e trupit do të bëhet me butë dhe akoma me e lëmuar. Borzilloku i freskët ose gjitha e domates janë një zidhje e përkryhe. Moshkoja nuk e tolerojnë në dot aromën që lëshojnë këto bimë, ta i mos nguroni t'i përdoni. U të zjeni një filgjan qaj me 10 ose 15 gjitha borziloku të freskët dhe disa gjitha domatës dhe kur tëftohet e lueni trupin me të për para se të shkoni për të fjetu. Vaj esenciali borzilokut, e ekualipti dhe farave të karafilit, është një zgjidhje e përkryer kundrë largimit të këtyre mushkonjave vajrat esencial janë shumë të mirë kundur më Nëse keni në shtëpi vaj esencial borzilok u e koa ose karafili, shtoni 5 dhe në 10 pikat të vajt esencial në një gotë me uj dhe lue një zonat e pambulluar nga rruba. Me të mund të lue edhe një copë pambuku dhe të vendosni në dritare që mba një larkë në këtë mënyrë më nga shtëpia juaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja të i bunit like dhe të shpërndani dhe në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë e tu. E keni pëtër ndo njërë vetën përse i të rishni ka shumë më si me magne. Revistat Amerikanët të shëndecis thonë se shkenstarët tash me din metodën që insektet përdovrin për të gjetur pre në tyre dhe kjo ka tre hapa. Ata thonë e aroma, shikimi dhe inzekti ndikoj në pizkimin e njeriut nga më Të dhënat janë bazuar në një studim të publikuar së fundmi, ku evidentohen se. Mushkonjat janë të trequr nga aroma e dioksidit të karbonit që është të frimë marja e një rihut. Insektet e kavin të aroma në një distancë pre 10 dhe i në 50 metrash. Duke ofruar ato kryoj një pa një vizuale të presë të tyre dhe kjo është të testuar nga studiuesi në një doj të zezë në tunelin e erat. Ato shojnë trupin e një nga 5 dhe i në 15 metra. Mushkonjat të rriqen nga nëzektësia e trupit e njërihu të cila studiuesit e kanë konfirmuar me një panel qelqit e nëzektë. Njësektet i afrojnë të nëzektit brenda një metri. Por si të ruem nga mushkonjat? Pitskimet e mushkonjave, skuqja, kruajtja dhe entja, largohen me aloe vera dhe banane. Para se të shikoni pjesën ku ju ka pitskuar në mushkonja, mje këtë këshilojnë që të fërkoni pjesën e infektuar në vëndin me pjesën e të brëndshmet e ose me gjelin e nëzirë nga bima aloe vera. Metoda e trajtimit të aloe verës janë zhvilluar qysh pre mira vitesh dhe vazhdojnë edhe sot me produktet të tjera të specializuara. Trajtimet me aloe vera ka ndër në prova dhe tyre në rast edhe të ekzemave ose të problemeve të lëkurës. Lëkura pasorohet me lagështi dhe ushqyves jetësor për të ndihmuar i gjenerimin e plagës dhe për të përshpituar rritje naturalet të qelizave. Duke përdur aloe vera, Qelbërzimet digjen pizkimet e insekteve dhe gërisht jetë shërohen shpejt edhe në mënyrë të zakonshme. Lëngu ose gjellja lojeverës mund të përdojre gjithashtu si një alternativ balsamike si sporet të përgjishme dhe produktet e treqes nga blokimi muskular gjatë terapisë rastit të dëmtimeve sportive. Pizkimet nga insektet ndryshme janë të zakonshme sidomos gjatë pushimeve verore. Shumica e këture pizkimeve nga insektet shkaktojnë edhe reagime lokale, duke përfshirë të skuqet e indjeve dhe dhimbje dhe kruajtje. Por nga do njerë, disa zona reagojnë ndryshe, dhe kjo duhet të trajtojnë në me njerë nga mjeku. Për të evituar problemet e pizkimeve të moshkonjave gjatë pushimeve, berni me vetës për katës kundur pizkimeve të tyre dhe insekteve të tjera. Nëse pizkime largohen, thumbi nga lukura pastrohet me sapun edhe me mjetët të ndryshme të lëngshmer. Në këtë mënyrë du të mba një larkë edhe allergjit që mund të shkaktojnë në këto insektet të vogla, por të bezdishme. 85% e njerëzve prodhojnë në një dhoj sekrecioni që bënd të dadhueshëm grupin e tyre të gjakut të kafshë. Njerëzit me grupin 0 të gjakut janë 83% më të prirur të pizkojnë më shumë nga mushkojnë atësa grupet e tjera. Por para se të adëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu